Rënoja, shirita policie dhe një shkëlqim në rënje. Është ky peizazhi që na serviret në lagjen 13 të Durrësit, që në këtë fund nëntori duket se ka ndryshuar pamje. Pas tërmetit të 26 nëntorit, qyteti bregdetari Durrësit duket se është boshatisur. Jeta këtu nuk vjon më normalisht, pasi edhe një pjesë e bizneseve tashmë kanë ulur qepenat. Ndërsa, ajo pjesë e mbetur e banorve janë në kërkim të një strehe dhe ndihmave ushqimore. Të pakt janë ata që kanë mbetur në zonën e plazhit, ku tërmeti shkatrimtar nuk u ka kursyer as banesat e tyre. E për shkak të rrezikut, një pjesë e banorve detyrohen të qëndrojnë jashtë në qiell të hapur, e disa prej tyre shohin të afërmit si zgjidhjen e vetme për t'u strehuar. Pjesërisht deri këtë gjithë jashtë njerë. Asnjë te ky s'banojnë fare. Një pjesë e mirë thonë që ka ikur në Kosovë këtu, ca në Qerret edhe ca në Vlorë. Ata që kanë ngel rrin jashtë. Se asnjë mëna, kam frikë. Këtu s'ke asnjë dritë ose asnjë banor që të jetoj në plash. Shokët djarit më sot e këtu e futu këtu, kemë 5 ditë sot. Unë rrë i jashtë, kam adhë që prej kalamajve. Unë për vete, për shumë kam ikë njërës dhe minë fjerë, që të gjithë shukan ikë. Për ushqime, do ikëm durës, do gjemë në një, ku di unë, po gjetëm, se çdo gjë është e mëllme. Kafenet dhe ndonjë market në të rallë janë ndër të paktat biznese funksionale, të vetme të pikat takimi në këto ditë dimri jo të zakonta për Durrësin. Vinë dhe marrin kështu vetëm ushqime të gatshme, të shpejta, domethënë se nuk kanë frikë të gatojnë. Në Durrësin turistike entuziazmi ka humbur, por shpresa për t'ja nisur sërish nga fillimi, duke lënë pas atë betejë të egër me natyrën, është e madhe.